sot përpara jush me të gjithë kënaqësinë për nderin që kam që t'i drejtohem pa diskutim pjesës më të mirë dhe më të bukur të shoqërisë sonë, vajzave dhe djemve që nuk i vënë kufi imaginatës të tyre dhe nuk kapen pas 100 e më shumë justifikime të mundshme, por bëjnë sukses. Dhe më vjen njerëz zakonisht mirë që së bashku me Ministrin e Arsimit dhe me borën që dikur ka qenë njëra si ju, dhe sot është këtu me mua, të mund të ju dorëzojmë medaljet e arta, cilat pas një diskutim do të mbeten në jetën tuaj dhe në jetën e prindërve tuaj një shenjë, një krenarie të madhe, por jo vetëm një krenarie të madhe, por edhe një shenjë e një besimi të madh se asgjë nuk është e pamundur kur njeriu është i vendosur për ta realizuar ëndrrën që shemës ju hapur.